Muajt e izolimit kanë rënduar më shumë mbi ato gra dhe vajza që kanë rënë pre dhunës në familie apo nga partnerët e tyre në disa vende europiane. Abuzimi është rritur me 1/3. J'ai été agressée par mon ex-conjoint. Unë u sulmova nga ish partneri im, i cili erdhi në zyrat e kompanisime dhe më tha që donte të më vriste. Ai më goditi me një dorezë në kokë, kisha gjak kudo. Kur kolegu im hyri në zyrë, unë mendoj se mund ta kishte ndalur atë, të paktën në një moment, dhe ai më tha që donte të më çonte në spital. Kisha e trembur. Sinqerisht, unë mendova se ai do të më vriste në makinë. Historia e Evelyn, që nuk është emri sa i vërtet, është thjesht një nga mjëra gratë që përjetuan dhunë gjatë pandemisë. Në kohë normale, një në tre gra raportohet se dhunohet nga një partner, ish partner apo pjesëtar i familjes. Mesatarisht, 100 gra vdesin çdo ditë, të vara nga dikush që njohin. Izolimi ka çuar në një shpërthim edhe më të madh të dhunës. Në disa vende evropiane, abuzimi është rritur me 1/3. Linja telefonike të shoqatave janë të imbushur nga thirrjet dhe kërkesat për ndihmë. Njëra prej tyre, në Lyon, mori 1070 thirrje gjatë 7 javëve të bllokimit. Midis tyre, 230 gra nuk ishin kontaktuar kur më parë me shoqatën dhe numri i atyre që shkuan në strehimore të sigurta është dyfishuar. Nuk ka strehim mjaftueshëm, urgjent për gratë dhe gjatë izolimit disa burime u mobilizuan nga shteti, rajoni apo nga individët. Shteti ka hapur 60 vende për gratë viktima të dhunës, pra ne kemi pasur një zgjidhje për to, çka zakonisht nuk e kemi. Në Paris, me qindra demonstruesi kushtuan atribute viktimave të dhunës në familje dhe kërkuan aksione nga shteti kundër këtij fenomeni. Në Francë, vetëm 20% e viktimave të dhunës vendosin të paraqisin një ankesë zyrtare kundër agresorëve të tyre. Autoritetet franceze në nëntor deklaruan se në 65% të vrasjeve të dhunës në familje ose tentativës për vrasje gjatë 2018-s, policia ishte njoftuar paraprakisht.